E kisha krijuar familjen time me një grua polake. Unë kam qenë student në Varshavë me miratimin e shtetit shqiptar. Dhe në vitin e fundit të studimeve, në vitin 1954, u njoha me një vajzë polake, që më vonë do bëhej gruaja ime. Atje kemi qëndruar aftësisht një vit bashkë, kur unë e merrja edhe në festat që organizonte ambasada shqiptare, apo studentët në Poloni. Dhe mbas festës më thret ambasadori ynë në Poloni, që në atë kohë ishte Petropapi, dhe më tho, ajo është vajzë e mirë, pse nuk martohesh me të? E diti që politika jo në shqita afrohemi sa më shumë me ta, unë do dha pak ngusht, pasi nuk dija si të përgjigjesha, dhe i thash do e shikojmë. Ai vazhdoi e më tha bëje. Dhe mund të them se kjo ishte një shtysë dhe kështu vendosëm të martohemi. Martesën zyrtare e bëm në Korçë, pasi unë u ktheva në vitin 1955, ndërsa Barbara erdhi një vit më pas, në shtator 1956, për shkak të procedurave. Jetuam rreth 12 vjet së bashku në Korçë. Unë gjatë asaj kohe punoja në Komitetin Shtetëror të Gjeologjisë në Tiranë si gjeolog, me kryetar komiteti Panajot Plakut. A i më transferoi në Mirdit, atje ku kalua vitet më të rënda dhe të hidhura të jetësime në Spaqë. Më pas më qoj në Prenjas dhe në fund u transferova në minierë në mborje Drenovës. Tërsa gruaja kishte bërë një kurs për laburante dhe punonte në fabrikën e birrës në Korçë. Gjatë kësaj kohë lindën edhe dy fëmijët e mi. Më pas ndodhi goditja e tyre dhe familja jonë u shkatrua përfundimisht në pamundësinë për të ribashkuar. Unë personalisht siguroj cilin do qoftë. Që ligjërisht nuk ja kam bërë borç as qeveris dhe as ndonjë personin veçanti për persekutimin tim dhe të gruas. Deri në momentin e arrestimit ne ishim një familje që jetonim shumë mirë në krahasim me të tjerët. Por erdhi viti 1961, politika e shtetit ndryshoi, u prishën marrëdhëniet me Bashkimin Sovjetik dhe me vendet e demokracive popullore. Kështu që filluan të na shihnin me një sy tjetër. Në vitin 1962 filloi ajo përndjekja kundrejt të gjitha grave tuaja, të cilat ishin martuar me shqiptarë. Në këtë kohë unë kërkova që gruaja të largohej së bashku me fëmijët, por ajo nuk pranoi, pasi mendonte se familja ime e shenjtë nuk prekej nga askush. Dhe kështu erdhi momenti i arrestimit tim. Në fillim të dhjetorit vitit 1968, më kanë arrestuar në zyrë dhe më kanë çuar në degën e punëve të brendshme, këtu në Korçë, ku kam qëndruar deri në fund shkurtit 1969. Akuza e parë që më bëi ishte ajo e agitacion dhe propagandë, pasi si pas atyre që më kishin spionuar, të cilët ishin Vangju Sharaci, kolegu i mizyrës, Gjevdet Dervishi dhe një grua polake e martuar në Korçë, Kristina Gjashta. Si pas tyre unë isha shprehur se nuk merdi mirë, që ishin prishur me Bashkimin Sovjetik. Në birucat e Korçës më kanë bajtur gati 4 javë, të cilat mund them se kanë qenë vërtet një varë prej betoni. Ma pas më transferuan në Tiranë. Për arsye se si pas tyre i vu një tjetër rëndësi hetuesis dhe procesit gjyqësor të familjes, atje në Tiranë filloi edhe kalvari vërtet i vuajtjeve, i torturave dhe dhunës psikologjike e fizike, pasi qëllimi i tyre ishte që unë të pranoja se gruaja ime ishte agjente dhe unë bashkëpunëtor i saj. Procesi hetuesis ka zgjatur gati një vit, dhe gjatë kësaj periudhe, çështjen time e kanë shqyrtuar disa hetues, të cilët do i përmend. Gjatë hetuesisë në Korçë, hetuesi im ishte Odhise Porodini, një kirokastrit, por kishte me detyrë këtu në Korçë. Për një moment mendova se hetuesia ime kishte përfunduar, por jo, më transferuan në Tiranë në burgun 313, ku hetuesinë vazhdova me Koço Josifin, i cili ishte shefi hetuesisë për Tiranën, por shefi hetuesisë për të gjithë Republikën ka qenë Ferhat Matohiti. Në ndrejkimin e ti i filloj hetuesia në Tiranë. Kur fillova me Koço Josifin, ai më tha, supë në hëngren Korçë, tani që shikojmë thellat e mishit që do të kesh këtu në Tiranë. Në këtë proces hetuesie filloj edhe dhuna fizike, ku gjatë marrjes në pyetje, në shumicën e rasteve na vendosin karriket betonuara dhe na mbanin me duar të lidhura prapa karrikes, duke ushtruar tortura fizike, deri në përgjakje dhe presionet pafundme psikologjike. Gjatë hetuesisë mbaj mend që më kanë ardhur një ditë feçor shehu. Unë nuk e njihja kush ishte, por imazhi tim ka ngelur në mendje. Ishte një fytyrë e dhjamosur, e verdhë, me bula djersë dhe të krijonte më një herë përshtypjen e një kriminali pa shpirt. Kur hyri ai nder, hetuesi përpara tij rrinte gatitu. Unë u habita, pasi Koço Josifi ka qenë një nga ata hetues që së bashku me Mehmet Shehun ka vrarë njerëz brenda në biruca, sidomos në rastin e shpërthimit
të bombës të ambasadën sovjetike, më pa fiqër shehu dhe i thahetuesit. Po kjo kush është? Akoma mereni me këtë? Mereni dhe bëjeni lëmsh dhe hideni. Ka që tha dhe iku? Ky është udhëzimi fiqër shehu, të më vrisnin, dërsa Koço Josifi më thot që ky njeri ka ndorë jetën tënda dhe ti mërë bashkë. Hetuesia vazhdoi edhe një tjetër person do të vinte tek unë. Ai ishte Ferhat Matohiti, i cili ka qenë autori i gjitha torturave fizike që mbori. Në atë kohë ka qenë drejtori i drejtorisë hetuesisë për Republikën. Në njërë nga këto ditë ai më rrah keq, më goditi me krushta fytyrës, duke më thyer dy të mballë. U gjakosa e gjithi, më çuan birus dhe gjaku vërshonte pasi më kishte ngelur një cifël, e cila më shkaktonte dhimbje të paturueshme. Dhe në këtë mënyrë unë u detyrova që të kërkoja ndihmë në ndonjë dentisti që të mashkullte, por ai kjerdi nuk ishte dentist, ishte në Alban. Nga ata që mbathin kuaj me patkonj dhe me një palë darë, me nga ato që iqnin goshtët, mashkulli rënjën me një pjesë të nofullës. Atje për herë të parë humba ndjenjat, vendi u infektua, kisha hemoragji, dhe në këtë mënyrë i kërkoja policit pa krip, e cila ishte pa pastruar, por që më shptoj. Pra, kushtet në hetuesi ka qenë për të vrarë pa plumb dhe hetuesit ishin vërtet njerëz të zgjedhur për të kryer kriminalitetin mbi njeriu. Hetuesia zgjati gati një vit dhe pas asaj u realizua gjyqi, i cili zgjati një javë dhe unë në këtë gjyq jam dënuar me vdekje. Në grupin ton ishim dy veta që u dënuam me pushkatim. Ai ishte një shoku im, inxhinier mekanik kandursi, që pas marrimit gjyqit më lidhen me duar mbrapa dhe ato hekura s'më hoqen më. Deri sa mu faljeta pas 19 ditësh, pritjeje të pushkatimit tim. Isha vetëm 35 vjeç, nuk e dija se çfarë mund të ndodhte me gruan time dhe fëmijët e mi. Është rrëfimi trondit si inxhinierit Vasilak Jorgocka në bashkëbizedimin e tij me autorin Najata Pendavini, publikuar nga Kujto.pikal. Dhe ja, më në fund ditën e 19 u hap dera e Birucës dhe hyn një grup i madh policësh dhe komandanti Burgut Banush Goxhaj. A i urdhroj të më hiqnin prangat dhe më tha, kemi ardhur të t'japim një lajmë, të është falur jeta dhe dënimit kanë ngelur 25 vjetë burë. Mendova se po t'allaj me mua, edhe më kanë kaluar drithë ma sikur isha ndërmjet dy poleve të një rrymë elektrike, nga maje kokës dhe rinë majnë e këmbës. Gruan time e kishën arrestuar atë ditë që më solën mua nga Kusan Tiran, në fund të shkurtit 1969. Maj mend që unë kur kalova nga hetuesia për në Biruc, pash robat e saj, të cilat i njoha, me dënuan me 25 vjetë burë, por me kjerë se pati i ndërhyrjet fort nga shteti Polak, atë e liruan, duke i bërë një gjyqë të detyruar, pasi duhej kja faktoni shtetit Polak fajsin e saj, dhe nga 25 vjetë dënuan me 3 vjetë, sepse shtetasit e huaj në atë kohë, dënoheshin si pas ligjit nga 1-3 vjetë, kjo për krimin, agitacion dhe propagandë. Gruan e kam takuar gjatë periudhës që ishim në hetuesi dhe kur bë gjyqi, para gjyqit këto takime organizoheshin në këtë mënyrë, që ishte një komision dhe bëhi një ballafaqim ndërmjet të burgosurve për të biseduar ato që ishim përgatitur nga hetuesit për t'ia thënë njëri tjetrit. Atje pash gruan në gjendje të tmerrshme, ajo ishte shfytyruar, kaq shumë kishte ndryshuar ajo. Ajo s'kishte në trup veshja një fustan të saj dhe një palë këpuc me qafa. Më pa, më njohu, më pushtoj rrëth belit dhe filloj të qaj. Ja pra, kjo ishte dëshmia trondit se vllai të aktorit të njohur, Dimitror Gocka. Faleminderit.